Fëmit pak flasin. Na e kena historinë kushërive tonë të parë që kanë dalë jashtë 60-tat, 70-tat. Turqi. Për shembull ata hala flasin shqip. Ja shtetërore, ja ndaj futbolli. Çka sa do. Shkoj u punoj sa mund bëj. E menaxhuri madh, çfarë? Kjo të thanë, vlam. Të thanë, vlam. Rri, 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 burë. Jo, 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 ke gjuha, jo, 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 Valere. Ce Jo. Jo, Melat, un jam me kshu. Un jam me Elmos. O, shkoj çik me ça. Ma. O ku shoj? Mos na lag, mos na lag, se s'dëgjoj ti, mos na lag. Po, ku t'ja drejtoj bëj ta. Mos e lag, mu. Më kapi këtu. A, më se me letë ishte kot kjo. Për zotin më kapi këtu. Me letë mu se bëj. Po sa lakë që të ndrojnë një kopë, sa lakë. Lesë e mi me uniformë. Për lakë o kusho? Jo, më sa lakë, më sa lakë. Në lakë u shtremë si ja, pa në i puta piperit. Shmos, mos me ujë, pëse në mështë. E, më pëse së në banë. Këtë majë. Së në banë. Do lakë e mi kote, ti do vrijesh, mësë. Jo. Mos, mos rike, mos rike, no plak. Se mos rike, ma? Kote, gjoq. Mos, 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 mos. Se mos rike? Bëja sa kase, nuk vajti ta gjonë. Ledionën, po. Jo, ai nuk vajt gjonë dhe u trëm rika nga që e provojmë para. Te syri, jo, dhe më thënë. Pa, shpiti, pa, ja këshu, ma, ja këshu. Sa mund të të thaj këshu, jo, jo. Mirë, ik tani. Ate, ja këshu. O, Sara, jemi me blunde. Se kam pasë edhe balafacimi edhe... Edhe proceseve të fundit kanë bërë. Ja, to janë gishtat e dorazë ka me një kanë brada shumë dhe atje, shumë. Janë bërë, lëp. O, mikrofona. Ore, dhe jeni me mikrofona, mërë. Mikrofoni, mikrofoni. Mikrofoni.